Katër anëtarë të një familje u përfshinë një aksident sot në mëngjes në aksin rrugor prej njës Librasht. Automjeti tip Volkswagen doli nga rruga në zonën e quajtur kthesa e Pishkashit, duke u rrugullisur nga një lartësi prej 30 metrash. Më pas makina përfundoi në rrjetën e përrojit të Lingajcës dege lumit Shkumbin. Burimet zyrtare të policisë bën të ditur se të aksidentuarit morën plagë të lehta dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Shkaku i aksidentit dyshohet të ketë qenë moti i keq.